Po. Apo? Plot, po. Jam i pro Europës, nësë jam i Europë. Pse në festuar që të vendi është musliman? Në festat tona, Fitër Bajramin dhe Kurban Bajramin i festojmë në mënyrën më të mirë të mundshme. Festa e vitit të ri po afrohet, mirë po data 31 nuk është fest për të gjithë. Banorët e fshatit Bresan të Opojes nuk e festojnë vitin e ri. Do të shohim për së afrimi për mes bisedave me qytetarët, sepse ata nuk e festojnë vitin e ri. Që sa kohin e banori i fshatit Bresan? Që gjatë e dy vite. Do thëtë në krejto vite nuk është festu viti ri as dhe herë? As një herë nuk është festu. Se onë këtu vendje si soj, qka nuk e festojnë këtë vitë. Po pëse nuk festohet? Pëse nuk festohet se këtu vendje është musliman. Po qëta në ka, nuk është festi islame, është i shtetërore. Do të thotë duhet vetëm festat e islamit. Po, festat e islamit. Ne kemi, për shembull, dy festat bajramore, kemi çfarë ska festë. Kur është viti i ri musliman? Është. Çfarë është? Ka me disi vera sot. Ka vera. Po vera. Atëherë çu festohet? Festohet me namazin, me çastit. Gjona me të mirë. A zbukurohet shtëpia apo? Ja, nuk zbukurohet. Veç këndohet Kurani. A festohet viti i ri ajo në Bresan? Jo. Jo. Tash sa kohë nuk festohet? Që, ma nga kipë, për një sa nga vjetë. Okej, e pse? Shka me të regu pëse. Pa është një arsye? A është një arsye? Kur ishin e krejt tjerë që po e festojnë, pse jo jo? Po, tash, qëre, tu është pak katon dhe mosë. Po, kjo në ma musliman, ati ishtë për qëtën e së... Okej. A jeni edhe ju vetë? Po. Dhe ku shë festojnë? Jo. A ka banorë të katuni që e festojnë, a? Po, ka. A po? Plot, ka. A bojnë mira ke që e festojnë? Po, që taj, as mira, as keshë bojnë. Ata të vetën e bojnë, ati dhe ku shë shkunë. Nuk ju pengojnë, do me thonë? Ja, ja, ja. Për para mba fut e kam festojnë. Po të kalëzë realitetës, se jam të shkonë gjarëmi. Faleminderit shumë. A para luftës ma shumë e kanë festu. E kanë festu edhe të mëdhenjë, edhe vojlit po gjipo, po edhe të mëdhenjë. Nuk e festoj se jam nonën muslimane, e përshka kasaj nuk e festoj vitin e ri. Asë unë asë djemë, asë me një të djemë. Duhet me festu në vitin musliman, qilin e kemi pak... Para kohë është festuë. Kur e kene? Ka vera, apo? Ja, ja, që thashe u konë... A para djetorit? Ja, djetor u konë me 13 djetor. E që shë festohet viti i ri musliman? Festohet me familje. Në familje teme, përshama dhe edhe në këshi, jetë që shumë. A keni zbukurime në për shpe, mrena, jashtë? Ja, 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 së kemë. Për para po, që thashe, me po realitetin. Jo, për qëra dhe që taj rinia ka atë drejtimin e vetë. Unë e kom drejtimin tim. Se edhe babë gjyshin, edhe babën, edhe djallin e kom hoqë, ligjeron në Prishtinë, qështën. E rinia apo e festojnë ajo në Bresan? Jo, ka atë disa e festojnë disa jo. A festohet ajo? Po që s'festohet, be. Kush po thotë që nuk festohet, festohet. Na kanë thonë, do banorë. A e festojnë ju veta? Po, së festojmë, po, tradicionalisht si pëshat, jemi i përkasën fest islame. Po? Ja, gjithka dhe një fest veqonë, po. Se e kanë marë shumë si propagandë, e kanë qitë një lojmë në vitët 2013-2014. Edhe që tash, po marëm edhe ofendimes. Kosova është 95% musliman. Sicilia ka drejtën e vetë me festuë, mos me festuë. Ne jemi 100% i përkasën. Fest muslimane. Po, me datën 31, që shë festoni? Që shë festoni? Ditat... Ditë normale. Ditë normale? Ditë normale. Alkoholi nuk konsumohet, nuk shqitet. Pri viteve 90, tu nuk ka pas më në shqiti alkohol. Jo gjy, ja ka ndaluat dhe kush, po, kur s'ka konsumator me blej, si produktat sarbe që dashti, pa tjava gjy ka bish produktin sarbe, nuk ta blejnë kërkush. Alkoholi, gjy ka të mirë pri alkoholi.
pse duhet me pi alkohol, pse pi në Evropion, ata i përkasin në fez vete, e kanë drejtën e leju me ata me pi alkohol, në pse s'pi me alkohol, tu s'do të thotu në pse duhet me pi alkohol. Edhe ky fshat nuk ka kurfar tradit arabe, për ky është fshat Evropion, pse jemi në musliman, pse se festojmë vitin e ri, në s'do të thotu pse jemi jashtë Europës, jashtë, jemi pro Europës, nësë jemi Arab, se jemi shqiptar, të përkasim, në presim nesër, mes nesër, me ndohet liberalizim i vizave. Qështja e festimit, apo mos festimit, ndrimit më të motëve, si kur është stërmadhuar në raportin mediatik, në një organizim, ose festim njërë të organizuat, por ndrimin e më të motëve nuk ka, sepse dihet që ndrimi më të motëve, ose viti i ri është fest pagone. Pra të arsye, nuk festohet mirë të organizuhet. Se përket në për familja, ajo është organizim privat, se cili e di se çfarë vepron. Por me gjitha to, mjetët pirotehnike kini vrejt në shtatë dhe ju që kini prezentu këtu, ato hasën, por mirë të organizuhet nuk kanë dhe një festim. Do të thotë nuk zbukurohet, fshate nuk zbukurohet. Ashtë ditë e zakonshme, fjale vjen në festat tona, Fitër Bajramin dhe Kurban Bajramin i festojmë njërën matë mirë të mundshme, por këtu nuk festohet, sepse naturisht që nuk jemi kundra ndrimit më të motit, ose ndrimit datave, sepse se cili për nesh, synëm që të kemi një vit marë, një vit sukcesëm edhe një vit me përparim, por do një ceremonit veçant nuk ka. Po, ju e festojnë e vitin e ri musliman, apo? Vitin e ri muslimanve naturisht që organizohen programe me atë elementin që ka, sepse në karakterin islam, festat fetare kanë një simbolik tjetër, dhe më thonë, nuk kanë dhe një festim, por me gjitha ta, viti i ri muslimanëve përkon me i gjretën, ose shpërngullin e Muhammed Ali Sratu së në prej Mekës Medine, dhe për këtë datë, sikur organizohen organizimet që bon nga gjamit tona, që këtu në gjamit tona të dyjet, gravitojnë besimtare se gjëmatit qatrave Bresanë dhe Kuklibek.